pas ka reaguar pikërisht në rrjetin e tij social, Kevinte, po emrin ndjes se si po e lexoj, Kevinte Cops, një djalosh nga Kanadaja i cili Kevin ka bërë Jacobs. Kevin Jobs, Jacobs. Jacobs pikërisht në Kanada ka realizuar pikërisht këtë trik, le të themi këtë kurth për banorët. Ai ka bërë të njëjtën gjë dhe pikërisht Luizi nga brenda shtëpisë i është referuar pikërisht lojës që ka bërë Kevin. Erion, e di si është kjo? Atëherë lojën e paska mirë shumë që planin edhe lojën në pahja ka vënë produksioni. Sikurse zarë fizit ishte për diçka që kemi aledu para prakisht, atë ku kishme mbet loja. Por gjithsesi, nëse e kam ndu kështu, duhet me jap dorën, është një strateg, me ndën 100% për lojën, është i koncentrum, ndoshta është i vetmi lojtar aty që bën diferencën pikërisht për hir të kësaj që ai fokusin edhe gjithë energjinë e shpenzon në kuadër të lojës edhe për lojën edhe gjithçka që ndodh brenda atyre mureve. Banor tjerë shfrytëzojnë edhe mundësinë edhe shfrytëzojnë edhe mundësinë për muar këtu, për me pasë momente të mira, momente për që kanë mbajt mend edhe gjatë jetës. E ajo që ka intereson Luizin gjatë gjithë kohës është lojës dhe qysh me qu lojën deri në fund.